formati më i ri i grupit Ego Band. Tani grupi në krye ka vokalisen Ana Kabashi, e cila për shumë kohë është edhe e njohur. Këngëtarja Ana Kabashi më herët ka qenë pjesëmarrëse në Albanians Got Talent, e cila tashmë e re në këtë grup tregon për bashkëpunimin. Po, unë jam këto mujtë e fundit në grup me Ego Bandin, edhe jemi njoftu për mes Agimit me gjithë ta dy antarë tjerë, edhe ka qenë shumë spontane, edhe kemi shku mas partin Fehis Show aty, pastaj u kombinum shumë mirë me një tjetrin edhe vendosim që me vazhdu me të tje. Mirë, deri tani ka shku shumë mirë, kështu që shpresoj që edhe tani e tutje të vazhdoj edhe më mirë. Ana më herët ka realizuar edhe një këngë me videoklip Zëri Tim, të realizuar me videoklip së bashku me motrën e saj. Po, edhe nëse është në mendonin brami, ose nëse na del na ide pak më interesant, po, pse ju, adin, është e mirë së ardhen, edhe unë më e bashkëpunu edhe me ardhen, kur të është ajo e gatshme. Grupi për momenti ka përfunduar gjirimet e videoklipit të këngës e tyre më të re, e cila pritet të lansohet në shtator. Në momentin jem të pregatit për këngën e re, e kemi incizu, kemi kryu incizimet, o bo miksimi, masterizimi komplet krejt, kemi bo edhe gjirim të klipit, edhe presim shtator me dalë klipin më transmitu, këngën ka dalë super, mirë është realizu, muzikalisht, vokali mirë, dhe shka është mirë, perfekt, qashtu që shkemi dashna. Kënga që për dëgjoni është projekti më i ri i grupit, i cili është në gjuhën angleze dhe i përket stilit R&B. Është stil R&B, është e përzime pak me pop, dërso kjo kënga tre që do të kom e dollë ma vun, është plotësisht ritëm dance. Gjuhë angleze kemi bo pëse kemi provu shumë varianta, se tekstin e kongës e ka shkru Ana, tekstin e kongës. O shkru edhe shqip edhe anglisht. Edhe kemi provu dy verziona për del shqip, anglisht ma mirë, kemi po që ma mirë për del anglisht. Grupi me këtë këngë të realizuar në gjuhën angleze mendojnë të dëpërtojnë edhe jashtë vendit. Po kemi bo anglisht se jemi në kontakt edhe me një shpi diskografike jashtë, cëllën kemi kriju një farë kontakt, jem të dasht me këshyrë me plasu edhe jashtë kongën, pse dhe rësuje kemi bo anglisht, se kemi po që shqip e dim që shqip shumë a mirë, se ketë e dim shqipën këtu, po me këshyrë me shpërthy edhe jashtë Kosovës. Gjirimet jenë bo këtu në studio, që to e në production, edhe jashtë në teren, që të dy e kena pos të fokusu me dhe më thonë, kurse kongo gjiru u rekordu këtu në studio, do më thonë studio dhe jashtë në teren. Ego Band është që nga viti 2005 dhe kam pasur shumë ndryshime të antarëve të grupit, mirë po ata që nuk janë larguar ku nga grupi janë Genci dhe Agimi. Po me Agimin shumë amat i njimi, edhe kemë performu me grupe tjera, masa ne kena pas fola bojmë, një grupe bojmë, gjatë qasë e ku apri 2005-ës, ka ndru dhe më thonë formacioni, kemë pas instrumentista, synth, bass, gitare, këngëtarë ndryshëm, edhe planet ndryshme kena pas, po në fund që ki formacion që jemi, që tash jemi kështu të kënaqëm me qëtë formacion, me repertuar. Edhe Miri Nushi është antari tjetër i ri grupit, i cili ka një vit që është pjesë e ti. Jo marë, po s'kum pas në i grup tjetër, po kum po muzikë shtu vetë për qef, po mas në jemi njëftu me Agimin edhe e na bu bashkë. Edhe ky band është shumë i angazhuar në përmbrëmje muzikore në vendet të ndryshme të trojeve shqiptare. Në garaj në shumë vende, për shumë përveç Prishtinës, Gjilan, Gjakov, Ushtri, Tiran, Prizren, plot vende në garaj, kështu që mirë është të jetë. Po ndryshon vendi pi vendit, kështu që ne pi përshtatëm i publikut, edhe ka normal kongë edhe anglisht, edhe shqip, kongë matë vjetra anglisht, matë reja, ta shqem pak më në trend për rinin, edhe kongë të vjetra e këmë luon Agimit edhe Mirit, se këta dy ma shumë pedin që apo dojnë,
Se unë për para në fakt nuk kom knufër të shqip se nuk e di veç. Jo që nuk kom qef, po gjatë jam rrit me atë frymën English Music. Ata tani janë duke punuar shumë këngë, të cilat po punohen nga vet grupi, por lansimin e një albumi nuk e shohin të arsyeshme. Pas pari s'peshojnë të arsyeshme me bu album Kosovë, jo në Kosovë, po edhe në Amerikë po kam problem me albume, jo më të na. Po na si plan e kemi me dhonë dishka tre, edhe kryesisht çdo këngë jona me sindrisi. Ego Band në fund ka thënë se kanë planifikuar që të jenë shumë aktiv në skenë.